Një kursi për librin, kjo është e kombana që je hoj 2 ditë për para panajerit të librit. Shikojmë që mbështeten lloj-lloj aktivitetesh, lloj-lloj koncertesh, lloj-lloj kudon, bicikletash etj. Po libri nuk mbështetet. Mendoj që për Bashkinë e Tiranës duhet konsiderohet më rëndësishme kursia e librit se sa kursia e bicikletave. Kursia e librit është kursia që na çon në Europë. Kursia e bicikletave na çon tek stacioni i trenit. Ndërsa ka nisur përgatitjet e para për panajirin e librit, eventin më të rëndësishëm të letërsisë në vendin tonë, problemet që e hojnë çdo vit janë të njëjta, po ashtu si edhe përpjekjet e botuesve. Situata është e vështirë, blerësit janë të pak dhe mbështetja ndaj panajirit thuaj se zero. Ne jemi disa hapa më përpara institucioneve shtetërore. Përballemi me një indiferencë të dukshme të institucioneve shtetërore për të ndihmuar sistemin libror në Shqipëri. Në radhë parë, sistemin bibliotekar. Nga misia kulturore, si zakonisht, kemi një mbështetje minimale, po më mirë pak se sa hiq. Ajo që çalon më shumë me thazën e parë është kjo, furnizimi i bibliotekave publike. Ka 8 vjet që biblioteka shkollore nuk po furnizohet nga Ministria e Arsimit. 8 vjet. Ka 10 vjet gati që Bashkia e Tiranës nuk ndihmon kurrë panajirin e librit, që është aktivitet që bëhet në Tiranë, dhe Bashkia e Tiranës nuk është e gjallë, fare, nuk ekziston. Ky event edhe këtë vit do të realizohet me dëshirën e mirë të botuesve për të sjellë në Shqip vepra të mira. Më shumë se 100 shtëpi botuese përfshirë këtu edhe ato nga Kosova, Maqedonia dhe Malizi, do të sjellin në Tiranë më shumë se 800 tituj të rinj të publikuar përgjatë këtij viti. Ka dhe mjaft promovime, janë rreth 80 promovime librash janë gjatë këtyre ditëve, gjatë 5 ditëve të panajirit. Ky edicion i 22-të i panajirit të librit nis të mërkurën më 13 nëntor dhe mbyll dyert e Pallatit të Kongreseve mbrëmjen e së dielës më 17 nëntor.